Orfeu zbret në Ferr, drama mbi dashurinë në vitet 1950, mbi luftën për pushtet dhe shitblerjet e qenjes njerëzore në një tokë të shkretuar, shkruar nga dramaturgu Tennessee Williams. Nën konceptimi regjizorial të Anastasia Domaradska, ngre në skenën e teatrit kombëtar pyetjen, a mund të ekzistojë dashuria në një vend të pushtuar nga dhimbja dhe urrejtja? Fill pas premierës, aktoria në Andrea rëfem për Syri Televizion, se si u shpirtëzua me rolin e Lejdit, një rol gjithë përfshirës, ku më shumë se gjithka lexohet qartë, dashuria për veten, për brendin, në një kohë kur seksin e dytë, si që preferon të quaj shkrimtarja franceze, Simone de Beauvoir, e minjanojmë paksa nga dinamikat e së përditshmes, duke u veshur këtyre të fundit, velin e dyshimit, për mënyrën se si mund të menaxhojnë e se si u qaset një grua atyre. Dua ka të gjosh, se si të kopë të gjimito që t'i kur, është gjallë nërsa ti, disgraciatë për fëtes. Ku filloj punën në një shfaqe, më duhet të besojnë atë që dhe të identifikohem më spari, për jetës që kam lexuar, për jetës që jetoj, për problemeve që më shqetësojnë. Natyrisht, Lejdi është një nga rolet e dramaturgjisë sfidus, që është krenari ta kesh në repertorin tënd. Se si ka ardhur, ishte krejtësisht normaliteti, audicionet e tjera, po si është zhvilluar në bashkëpunim me regjizorin dhe gjithë komponentet e tjerë, edhe partnerët, ka qenë një zbulim i përditshëm, dhe më lejo të them që edhe sot kishte zbulesa të tjera për gjithçka që ofrohet, grupi ofron, ngjarjet ofrojnë, pjekuria e punës ofron. E jam e sigurt që këtë unë bazis shumë shfaqesh do të ketë edhe zbulesa të tjera, se kjo është e bukra e teatrit. E uroj që këto zbulesa të kenë shkude të publiku. Asta, bukur e të talisës, për dashmërinë, të tua që të tua, kur jashtë të pretë një makinë e një uftim falë, se këmë falë! Gjeneza e veprës që lidhet me dashurinë shtrihet më gjerë në për luftrat brenda vetes, të dëshirat e jashtëzakonshme për zotërim e për të luftuar për pushtet absolut, për të kulmuar me zvetnimin që sjell paraja ndaj vlerave njerëzore. Aktorja thotë se gruaja është viktimë deri në tragjizëm, në realitet, kjo i hap një të ardhmeje plot rreziqe. Dashuria njeriu më së pari zbulon të vetja, por ajo që mua më pëlqen edhe besoj se identifikohet shumë realiteti jo vetëm shqiptar, por në përgjithësi në këtë raporti në pushtet edhe seksi i dytë, nëse do t'i referohesh asaj që thatë juve, është fakti që zgjedhja e kësaj gruaje, si shumë gra, ka qenë, le të themi, la veten të shite dhe të blihet në një martesë të pushtetshme dhe me para. E natyrisht, zgjedhje tilla janë zgjedhje fatkeqe ku as fëmia e ardhmja, familja, etj. Nuk mund të gjenerojnë, por përfundojnë në formë tragjike. Janë zgjedhje i shërbehet pushtetit dhe gruaja historikisht, fatkeqësisht, ka qenë viktima e lojës së pushtetit dhe e lojës së pushtetit financiar, politik, ka qenë viktima deri në tragjizëm ajo, dhe nëse është viktim gruaja, është e ardhmja në rrezik. Unë besoj se këtë përfaqëson Lejdi, nëse do të flasim në përgjithësi për atë raportin e madh që ku do të identifikohet shoqëria jonë, por gjithashtu dhe historia e zhvillimit, emancipimit të shoqërisë, duke filluar nga emancipimi i ose më sakt nga të lejuarit e hapësirës i gruaja të zhvillohet të tregoj veten, se besoj se shoqëria emancipohet, gruaja s'ka nevojë të emancipohet, se është e tillë. Në këtë sens, mua kjo shumë më tërheq në këtë shfaqje. Lufta e pushtetit, e shitblerja, humbja e dashurisë, ku humbet vlera e dashurisë, ku pushteti dhe paraja zvetnojnë gjithë këto vlera, gjithë këto esenca të cilat na ndajnë tek e fundit nga gjallësat e tjera. Tani do ta hap lokalin. Ta kuaj me çemën e lokalit. E pyetur nëse drama është një metaforë e fortë për përpjekjet e grave, për vendin që ju takon në shoqëri, për luftën e vazhdueshme e zërat që s'mundën të përfundonin betejë, Andrea përgjigjet: "Ti jetoni në kohë të harta, po që të vini ju deri këtu, janë vrarë shumë Lejdi dhe shumë fëmijë të Lejdit, kështu që është vërtet aktuale, fatkeqësisht, por ju jeni në kohën e ndërgjegjësimit." Kjo është një nga rrugtimet e ashpra që ka kaluar gruaja për të gjetur hapësirën e merituar në shoqëri. Në fakt, kështu. Por ju jeni brezma me fatë, se kanë vuajtur të tjerë. Kanë, kështu që ju duhet rezistoni.
Nga erësira vjen një fuqi që ka në dorë shpirtrat e atyre që marrin frymë. Xhibi e thelmin e pamëshirshëm, shfaqet e zhduket si hadi, ndërkohë njerëzit i paralizon fuqia e tyre për të ringritur. Patrë gjë që është e zakonisht mirë, është një autor nga më të mëdhenjt, jo vetëm të Amerikës, por është Pulitzer, jo vetëm të Amerikës, por dramatistorisë dramaturgjisë botërore. Ai merr një simbolik që është Orfeu, legjenda e Orfeut ose miti i Orfeut, dhe sjell në tokë, sjell një marrëdhënie konkrete, një shoqëri konkrete të kalbur tashmë. Ku, momentin ku një shoqëri korruptohet dashuria, korruptohet njeriu, momentin ku korruptohet njeriu, korruptohet familja, gjithçka është korruptuar. Xhebi është ai që ka korruptuar gjithçka. Pra është ai që ka krijuar këtë ferr ose këtë had, edhe që e menaxhon si do vet ai, dhe ai vret gjithçka, rrotulli shkreton gjithçka, edhe ideja e kripës ajo është që shkreton gjithçka, vret dashurinë, vret njerëzit, i kthen në sklevër, i kthen një njerëz që i mban me bukë në gojë dhe i menaxhon si duash, gruan e tij etj. Nuk, kjo është ideja. Procesi ka qenë shumë i bukur, ka qenë një proces goxha intensiv, edhe është koordinuar shumë mirë për mendimin tim, në shumë artistike, fizikaliteti me dramaturgjin, ose me, më sakt, me konkretizimin e dramaturgjis në përmjet marrëdhënieve, të aktorëve, personajëve. Rrethi rrotullohet koha, bota dhe njerëzimi. Roli i aktorit në ritan liçaj për nga ardhjet e ikjet e befasishme është përsor, për nga dinamika dhe vrulli që ka shfaqa. Për nga pesha është rol kryesor. Domethënë nuk ka shumë, po për nga pesha gjithkohës Xhebi loj, edhe kur nuk është sken flitet për të, është ai që ka krijuar gjithçka. Domethënë nuk ka shtrirje në vepër, siç janë Orfeint ose Vali me Leidin e me Biulën etj., por ama është ai që ka krijuar gjithçka. Është pak a shumë si tek Tartufi që del në akt 3, po gjithkohës flitet për të. Është personazh shumë kompleks, shumë interesant për të ndërtuar. Dhe vërtet ka qenë një proces elaborimi, përpunimi, shumë bukur për dalë deri tek ky, vetëm njëri që vjen, helmon gjithçka dhe ikën. Shkreton. Nën petkun e Xhebit, Nëritan Liçaj thot se figura e tij përfaqëson pushtetin e pangopur që shkatërron gjithçka. Këtu spektatori mund të gjejë shumë mirë veten, sepse është shoqëria shqiptare sot. Është shoqëri e kalbur. Unë për fat keq, mund vjen shumë keq e them, që konstatoj dhe që e them të gjithë se shqiptarët e duan vendin tim. Po pikërisht kur kalbet njeriu, kur qelbet njeriu, kur korruptohet njeriu, kur njeriu në vend të perëndive, kuptimin e bindjeve etj., shef paran, aty korruptohet gjithçka, aty korruptohet dashuria, aty korruptohet familja, shoqëria, çdo gjë. Prandaj edhe figura e Xhebit është e bashkangjitur me figurën e kryepolicit. Është autor shumë i mençur, jo më kot, pra Xhebi është ai politika që ka korruptuar gjithçka bashkë me krahun e fortë që është policia. Janë të dy me gra të rënuar, të cilët kërkojnë dashurinë diku tjetër, sepse kanë rënuar familjet e tyre dhe komplet atë vend aty ku ata kanë ngritur atë perandorinë e tyre të qelb. Një sër temash ekzistenciale mund të veçojmë lehtësisht, ndërkohë që shohim dramën të humburit në shtigjet e harresës, të munguarit, premtimet e pathyeshme për të realizuar objektivat, mungesa e komunikimit me tjetrin, dëshirimi për të pasur një familje të shëndetshme, sidomos në bashkohësi, kur kjo e fundit shihet në plan të dytë apo të tretë. E pikërisht pra. Prandaj kjo është pjesa e madhe, sepse është korruptuar dashuria, dhe sot familje pjesa më e madhe për fat keq nuk lidhen për dashuri, lidhen tepër për kompromise, për ndjenja të çastit se s'do t'i paraqyjojmë. Më vjen keq për këtë që po them, po nuk është e dashurie pastër e mirëfillt, se një dashurie pastër e mirë e shëndetshme nuk korruptohet kurr, nuk prishet kurr. Dhe përthama e çdo shoqërie në çdo vend të botës është njeriu, është familja. Ajo ndërton shoqërinë, ndërton kombin, ndërton gjithçka. Te ne kjo është pjesa më e rënuar dhe i vuajm pasojat. Bravo babai në saj, unë do të vras dhe atë vesh. Drama sjell mesazhe për ndërgjegjësimin e shoqërisë shqiptare, e sidomos në luftën për pushtet, që përkon qartësi drita me ato që po ndodh në Shqipëri. Një shtet, një komb, është si një shtëpi. Nëse shtëpia, familja që jeton në atë shtëpi është e kalbur, kështu është edhe kombi jonë, për fat keq,
unë këtu është kalbur gjithçka dhe normalisht që një nga korruptueset kryesore të shoqërisë shqiptare është edhe politika. Është ajo që varfron, ajo që nuk i jep shanse njerëzve të jetojnë të qetë, të paktën, nuk po them të lumtur, që u heq mundësinë për të pasur një jetë normale. Një jetë, se njeriu drejt që mori një jetë, ka nuk ka nëntë dhe një po ja falim rilindjes, a kupton, një kemi. Do 10 vjet na rënohemi për ditë më keq. Pse? Sepse a këtu ka edhe problemin shoqëria pa dashme politike, këto janë gjëra që na përkasin të gjithë. Kjo ka fajin dhe shoqëria që është empir. I kput një këshu janë të gjithë edhe bi rehat me varfrinë e vet dhe bën kompromis me varfrinë, me pamoralin, me shkeljen me këmbë, me heqjen e drejtave, me gjithçka. Ky është problemi i madh. Prandaj edhe kjo shfaqje ka mesazhe të mëdha. Sepse faktikisht nuk është se merret autori me politikën, autori merret me njeriu, po i futet deri në ind. Prandaj është pjesë gati ekzistenciale, se merret me ekzistencën e njeriu. Çfarë është njeriu, për çfarë duhet luftoj? Rezet e diellit në agim nuk do të bien fytyrë në këtë kontekst. Regjisori si është dashur të bëjë një studim gati antropologjik për Shqipërinë, për mënyrën e të jetuarit e shqetësimet e njerëzve e për të shpirtëzuar të gjitha dinamikat në role. Aktori Genti Deçka ndalet e periudha përgatitore për të kulmuar me realizimin final të saj e ngjitje në skenën e teatrit. Është një vepër e cila nëna ka surprizuar mënyra se si Anastasia vendosi që ta titërsoj, duke qenë se mendonim të gjithë që shfaqja do të kishte një qasje disi më naturaliste, duke qenë se Anastasia erdhi dhe me të thënë të vërtetën na surprizoi të gjithëve, duke thënë që Tennessee Williams nuk i ka shkruar veprat e tij për naturalizmin me cilin është keq kuptuar dhe është vendosur shpeshherë, por ka nevojë për botën e brendshme, e cila duhet shpërfaqur, e cila është një nevojë e kësaj, sidomos e kësaj vepre, sepse veprat e tij të mëparshme, siç është Streetcar Named Desire dhe Macja mbi çatin e nxehtë, apo Tramvaj me emrin dëshirë, dy vepra të cilat kanë fituar çmime, etj, etj, i përkasin botës naturaliste në vënie, por Orfeu, Zbret në Ferr dhe disa vepra të tjera të pas një etape të caktuar nuk janë vlerësuar ashtu siç duhet ishin vlerësuar në kohën kur ndoshta teatri ishte ndryshe, mendimi për teatrin ishte ndryshe. Kështu që Anastasia erdhi tek ne me disa letra të Tennessee Williams të përkthyera mjeshtrisht nga Artur Lena, në fakt, cilin e falenderojmë, dhe na bëri që të dalim nga natyra. Ka qenë një punë shumë e gjatë stërvitore, sepse Grotowski është një nga metodistët të cilët ajo përkrah dhe mbështet dhe prandaj dhe vepra ka këtë lloj plastike fizike, e cila çdo lloj emocioni, çdo lloj gjëje përçohet nëpërmjet fizikës, siç thiepe. Absolutisht që është një sfidë e madhe, patjetër që Teatri Kombëtar është një teatr me një trup super të konsoliduar, e cila është në lartësinë e duhur për të arritur produksione të kësaj natyre. Unë jam shumë i lumtur që jam vazhditim pjesë e kësaj trupe dhe këtij produksioni të jashtëzakonshëm. Absolutisht që qasja e një njeriu me një mendësi ndryshe nga ne, e cila vjen dhe bën ndoshta gati një lloj studimi antropologjik të Shqipërisë, duke jetuar këtu gati një muaj e ca, duke jetuar dhe duke parë mënyrën se si Shqipëria ekziston, mënyrën se si Shqipëria ka ekzistuar. Gjatë gjithë kohës kemi bërë një lloj laboratori gjatë në cilin diskutohet çfarë janë gjërat, çfarë janë shqetësime, si funksionon dashuria në Shqipëri, si nuk funksionon dashuria në Shqipëri. Të kujt jemi viktima, të kujt jemi falënderues. Dhe gjitha këto gjëra besoj kanë ndihmuar Anastasin në krijimin e vizionit të saj regjisorial. Besoj uroj që të gjithë kemi qenë ne bojra të telajës së saj. Dhe duke qenë se shit si tuaj i duhet kaloj kufirit, thash ta kalon të bësh më vëllëma. Valentini prezenton një qasje të re, të parit të të ndirit të dashurisë që përligj ekzistencën. Njerëzit nuk e kishin konceptuar më parë si të tillë, e megjithatë në ciklet e tri Orfeve, Deçka mban linjën kryesore në shfaqje, krah aktorëve Igli Zarka dhe Lulzim Zeqa. Qasja ndaj dashurisë është një lloj gjëje që ndoshta ne hera herës shkëputemi. Ndoshta, domethënë sepse janë disa pyetje të renditura bashkë, përse përket pjesës së traditës. Kjo është një shfaqje që nuk është se lufton traditën, por është gjithashtu dhe një shfaqje që lufton traditën. Është një shfaqje që lufton ato tradita të cilat e bëjnë mbytse, ato tradita të cilat ne kemi trashëguar dhe nuk e dim as pse. Domethënë ka eksperimente sociale, nuk e di, domethënë është një eksperiment shumë i këndshëm që më pëlqen dhe ka realisht aplikim në këtë shfaqje. Është një eksperiment që bëhet me milingona, futen milingonat në një enë edhe i vjet një kapak sipër.
një po, një en, po, edhe i vendos një kapak sipër dhe pasi milingonat janë mësuar me këtë idenë që kanë një kapak sipër, pas disa kohësh i hiqet kapaku. Dhe milingonat përsëri nuk dalin nga ena, nuk dalin nga kavanozi, sepse janë mësuar edhe pse nuk është më kjo lloj barriere, ato vazhdojnë të mendojnë që ajo është aty po sikur tjetër ajo. Dhe njëta gjë ndodh edhe në këtë vepër. Domethënë ne jemi mësuar, ne si shqiptarë dhe shumë njerëz në shumë vende ndryshme janë mësuar me këtë idenë që disa gjëra duhet të jenë shtypse. Është kjo është ligji i natyrës. Ky është ligji i gjërave se si duhet të rrjedhin, po ndërkohë vin disa personazhe, siç është personazhi i veprës në fjalë, një val, një Valentin, që ka dhe emrin e shenjtorit dashurisë, i cili i tregon njerëzve që dashuria është shumë e lirë nga çfarë ne kishim menduar deri tani. Dashuria është shumë e pastër, dashuria është shumë e çiltër, dashuria është shumë e drejtë për drejtë, dashuria është shumë prekse se sa kishim menduar dhe kishim ndërtuar idenë tonë të gabuar në kokë. Domethënë, ajo që më thua në lidhje me familjen tradicionale, mendoj që familja tradicionale ka shumë dashuri, as nuk diskutohet që familja ka shumë dashuri brenda, por çdo familje në mënyrën se si dashuron duhet filloj të argumentoj dhe të fusi shumë intelektin dhe pyetjet për gjërat. Pse janë ashtu dhe pse duhet jenë ashtu, mendoj. Një pjesë në tre akte, ose ndoshta në tre dekada. Vepra që është ngacmuar nga legjenda e Orfeut, mes errësirës dhe pigmenteve të vogla të dritës, do të vijojë të ngjitet në teatrin kombëtar